Një çift bashortësh u plagosën rënd si pasojë një aksidenti teksa udhëtonin me motor Jani dhe Fatmira Lamka, banues në Plas, 56 dhe 55 vjeç. Ata janë rrëzuar duke marrë dëmtime të shumta. Gjëra kanë ndodhur në segmentin rrugor Shëngjergj, Plas, teksa burr dhe grua duke udhëtuar me motorin e tyre janë rrëzuar në kanal duke marrë dëmtime të shumta. Shkaku i aksidentit dyshohet të jetë humbja e kontrollit nga ana e drejtuesit, ndërsa nuk përjashtohet mundësia që ai të ketë qenë nën efektin e pijeve alkolike. Pas aksidentit, të dëmtuarit janë transportuar në spitalin e Korçës, ku po marrin ndihmë mjekësore.